Gota, shkojmë në këto momente në një tjetër zhvillim të minutave të fundit, do lidhemi me Engji Musain, e cila po ndjeke edhe protestën e studentëve të mjekësisë, një protestë e cila ka filluar që nga fundi sezonit të kaluar dhe që ende po vijon. Lidhemi më herë me Engjin. Engji, të përshëndes, linja për ty. Përshëndes, Arbër, në fakt jemi sërish me studentët e degës mjekësie përgjishme, të cilët po këtë radhë janë pozicionuar përpara Ministrisë së Arsimit. Po zhvillojmë protestën e tyre të radhës, kujtojmë që nuk është protesta e parë, ka 4 muaj që studentët e mjekësisë kanë protestuar dhe kanë adresuar thirrjet e tyre kundër ligjit të miratuar tashmë, i cili detyron studentët e mjekësisë të punojnë 2 deri në 5 vite pas mbarimit të studimeve, aty ku do të jenë nevojat e duhura për staf mjekësor. Në fakt kanë depozituar edhe në gjykatën kushtetuese një kërkesë e cila kërkojnë në fakt të bëhen disa ndryshime në lidhje me dispozitat e ligjit të miratuar tashmë. Në fakt është miratuar dhe nga bordi administrimit të universitetit një tarif, fillimisht u artikulua tarifa 6.8 milion lekë, pra nëse studenti zjedh të mos e firmos atë të ashtu quajtur në kontratë, ai do të duhet të paguante 6.8 milion lekë, mirë po, bordi administrimit ka miratuar një tjetër tarif të re, dhe tarifa e miratuar tashmë përfundimtare është 2.4 milion lekë. Në fakt, erbasere studentët kanë marshuar nga godina e kuqe ku zhvillojnë mësim drejt Ministrisë së Arsimit, e pak e kanë përshkuar gjithë rrugën në këmbë, ndërkohë që sot janë pozicionuar vetëm përpara Ministrisë së Arsimit, ku erbasere thirrjet e tyre janë drejtuar Ministres së Arsimit Ogerta Manasiliu, të cilët i kërkojnë që të ulen së bashku në një tryezë bisedimesh për të diskutuar dhe për të amenduar disa ndryshime ligjore që prekin në fakt interesin e studentëve. Studentët erbasere kanë deklaruar që nuk janë kundër fakti që duhet të qëndrojnë dhe të shërbejnë në Shqipëri aty ku do të jetë nevoja, por thjesht e konsiderojnë ligjin antikushtetues në kundërshtim të plotë me të drejtat e tyre, pasi në një farë mënyre i detyron ato dhe nuk i lë përballë një zgjedhje nëse ata vërtet do duan të qëndrojnë në Shqipëri, pasi në fakt ka edhe disa pengesa që sipas studentëve janë bërë tashmë publike. Në fakt herpasherë studentët kanë artikuluar që janë në kushte vërtet shumë të vështira infrastrukturore, nuk kanë mjetet dhe librat e duhura për të bërë mësim në auditorët të tyre. Kjo është java e katërt e bojkotit, të studentëve të mjekësisë. Në fakt është artikuluar her pas here që studentët e mjekësisë janë të gjithë një zëri dhe po bojkotojnë mësimin, por në fakt studentët e vitit të parë si duket i kanë braktisur studentët e viteve të tjerë, pasi studentët e vitit të parë arbër janë futur dhe aktualisht po zhvillojnë mësim dhe leksione në auditorët e tyre. Gjatë ditës së sotme ka nisur në fakt protestën në orën 17:00, me vete kishin marrë në fakt edhe disa letra higjienike të cilët i kanë hedhur drejt dritareve të Ministrisë së Arsimit, edhe në këtë moment e shohim që po brohorasin Ministri e Turpit dhe në fakt kanë kërkuar që Ministrja Ogerta Manasiliu të japë dorëheqje, pasi ende nuk ka një reagim zyrtar nga Ministria e Arsimit, por edhe nga Rektorati Universitetit të Mjekësisë lidhur me çështjen e studentëve. Tani në fakt hapi i fundit apo vendimi i fundit final për studentët e mjekësisë është në fakt edhe mbulimi, pra studentët e mjekësisë kanë deklaruar që në rast se nuk merret një zgjidhje tjetër apo ligji nuk shfuqizohet apo amendohet, ata do të gujohen përpara godinës së kuqe, godinës ku zhvillojnë mësim. Por duhet theksuar që janë studentët nga viti 2006-it të cilët kanë protestuar. Në fakt i kanë dërguar para disa ditësh edhe një letër Rektoratit Universitetit të Mjekësisë ku i kërkojnë në fakt rektorit të këtij universiteti, zotit Arben Gjata, që të deklarohet pronë mbështetje të studentët dhe të ndaloj të gjithë presionin që po bëhet nga ana e pedagogëve për çështjen e bojkotit. Ajo pra çfarë Engji, ka pjesëmarrje, çfarë arrin të shikon me sy të lirë? Çfarë arrin të shikosh?
Në qovë se në ndimo dhe operatori, shikojnë pak ka pjesmarje apo jo, duke që ka një pjesmarje të lartë, dhe të cërë. Në fakt, Arbër, studentët e degës mjekësie përgjishme janë në numër, gjithsej, rreth 2000 student. Për sa i përket dhe protestave të tjera, kjo si duke është në fakt protesta më e vakët e studentëve të mjekësis, duhet thëmë, pasi pjesmarja në krahasim gjithmonë me protestat që janë zhvilluar më përpara, është më e ullët, gjithsesi ka një numër do konsiderueshëm studentësh të mjekësis, të cilët edhe pra në orën 17 janë bledhur për para Ministrisë të Arsimit dhe dion, në fakt kanë publikuar dhe kanë shkruar dhe një tekst, një këngë, të cilët pak minuta më përpara e kanë kënduar vetë studentët e mjekësisë, një këngë të cilët ja kushtonin Ministrisë të Arsimit, sigurisht lidhur me problematikat e tyre, pra për shfuqizimin e ligjit që i detyron ato të qëndrojnë 2 deri në 5 vite për të punuar në Shqipëri aty ku do të jetë e nevojshme. Në fakt nuk ka pasur asnjë reagim as nga Engji këtë ndëtuar, ndoshta edhe ti të marrësh në një reagim nga zyrtarët e Ministrisë së Shëndetësisë, studentët e kanë të pamundur, por ndoshta ti ke tentuar apo nuk duan që të flasin për këtë çështje. As po ty. Në fakt nga Ministria e Arsimit nuk ka pasur asnjë reagim zyrtar, edhe ne gazetarët normalisht që kemi kontaktuar dhe kemi bërë detyrën tonë, mirë po ende nuk ka një reagim as zyrtar, as jo zyrtar lidhur me çështjen, duke se Ministria e Arsimit është vendosur që fillimisht tashmë është miratuar dhe nuk zhbohet më. Megjithatë, të drejtat, studentët kanë të drejtat e tyre dhe ndaj kanë zhvilluar dhe po zhvillojnë në fakt protestat e tyre. Nuk e di Arbër nëse kemi mundësi, mund të pyesim dhe disa nga studentët derisa sa kemi edhe pak minuta në dispozicion. Po, përshëndetje. Edhe sot jeni bashkuar protestës. Ju jeni studentë vitit të 5. Të vitit të 5. Çfarë reagimi keni marrë gjatë gjithë këto kohës ju keni protestuar? Keni marrë ndonjë reagim nga institucioni? Asnjë reagim, nga asnjëri nga institucioni. Është ignorim total nga të gjithë institucionet. Ju pse protestoni? Cilat janë ato dispozitat e ligjit që nuk bjeni ndakord? Unë zgjedhja e lirë e vendit punës brenda vendit tim, sigurisht. Kështu që për atë jam kundra, për atë do dal. Jam këtu, do dal, do vazhdoj të dal. Është po hyn javën e katërt bojkoti studentëve. Si do të vijoni? Do vijoni sërish me pjesën e bojkotit apo çfarë hapash të tjerë do ndërmerrni? Për momentin do vazhdojmë bojkotin, protestat vazhdojnë siç e kemi prononcuar në çdo media, në çdo kund, kështu që do vazhdojmë. Derisa të marrim një përgjigje, ne presim një përgjigje. Erbasere keni thënë që pedagogët kanë dalë në mbështetje tuajën, por asnjëherë nuk i kemi parë ato fizikisht. Çfarë ju mbështesin pedagogët, çfarë ju thonë në paktën në këto komunikime që keni pasur ju? Por realisht, personalisht, na kanë mbështetur, se nuk duken këtu, pastaj janë çështje të tjera, por që janë në krahun tonë. Fundja edhe këtë guximin edhe ritmin e protestave të gjërave i kemi edhe falë atyre, kështu që janë në mene. Po studentët e vitit të parë, janë futur në auditorë? Studentët kanë bojkotuar dhe vitit të parë, për ata do jetë pak e vështirë me dhënë të drejtën themi që kanë bojkotuar 100% sepse është viti i parë, janë në kontakt me diçka të panjohur dhe si çdo njeri i trembet të panjohurës, kështu që Engji të falenderoj. Duhet të shkojmë në lajm të minutave të fundit. Të falenderoj për të lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit.